Dashi, janari do të nisë me një ndjeshmëri të lartë. Mund të mbeteni me disa pyetje në mendje e pa përgjigje. Mos u mbështesni shumë tek të tjerët për t'ju dhënë qartësinë emocionale që ju duhet. Ky është një vit i shkëlqyer për të hequr kufit dhe për të vendosur ëndra të reja që do t'ju çlirojnë nga sfidat e vitit të kaluar. Demi, ky muaj do të nisë me një shpërthim frymëzues dhe për këtë është Venusi që hyn në sektorin tuaj të karrierës. Krijoni ide të reja se si mund të përshtateni me punë më të qëllimshme dhe përgatituni të bëni biseda rreth ndryshimeve të afërta të jetës. Fatmirësisht, sapo të përfundojë retrogradi i Marsit, do ta keni më të lehtë për të ecur përpara. Binjakët, përgatituni për ndryshime në gjendje financiare, por edhe në aspekte të tjera të jetës. Mundësitë e reja lindin gjithmonë kur zaurohen të vjetrat. Pasi Merkuri të përfundojë retrogradën, do e keni më të lehtë të frenoni mendimet negative. Gaforia, ndoshta jeni të hetur të ishni dorë nga versioni i vjetër i vetes suaj, për të patur një vit të ardhshëm më ndryshe. Lërini intuitën tuaj të ndryshoj përpara rrugën, por qëndroni në drejtimin ku po shkoni, kur momenti tanishëm bëhet disi vështirë për të suportuar. Luani, do e gjeni shpejt ritmin dhe do ndjeni të fuqizuar për të kërkuar pikërisht ato që ju nevojitet nga të tjerët. Hapeni zemrën dhe mendjen pasi mund të krijoni lidhje dhe partneritete të reja romantike, jo konvencionale, që ndoshta edhe mund të kishkuptohen nga të tjerët. Lërini veten të lirë dhe qëndroni në këmbë atëherë kur sfidoheni. Virgjëresha, lamtumirat mund të jenë të vështira, veçanërisht kur ju duhet të ishni dorë nga një qëllim që nuk funksionoi ose një mik që mendoni se do i kishit gjithmonë pranë. Rilidhuni me fuqinë tuaj të brendshme dhe përqendroni në aspektet e jetës që janë në kontrollin tuaj. Do të ndjeni më pasionant, optimist dhe të mbështetur nga të afërmit dhe me të dashurit tuaj. Peshorja, ndryshimet në jetën tuaj profesionale do ju motivojnë. Idetë tuaja krijuese mund të jenë më të vlefshme se sa mund të mendoni, kur ju do heqni një drejtim të ri. Mos lejoni që fillimi i një marrëdhënie të re t'ju largojë nga shpresat dhe ëndrat. Akrepi, dëshira e lindur për pavarësi do rritet këtë muaj, gjë që mund të shkaktojë konflikte me njerëz që nuk e kuptojnë dëshirën për hapësirë. Koha e kaluar për të rilidhur me veten mund të bëjë që të gjeni personin e ëndrave tuaja. Shiqetari, erdhi momenti për të shëruar nga një humbje, të paguani një borxh ose të shijoni ditët pa angazhime shtesë. Udhëtimet e reja janë në horizont dhe mund të ndjeni më të ndriçuar. Pasonë së re në ujor më 21 janar, parashikoni mënyra të reja për të fituar më shumë liri, spontanitet dhe emocione në jetën private. Bërcjapi, bisedat emocionale me një person të zemrës mund t'ju bëjnë të ndjeni pa konfuz me ndjenja tuaja. Përpiqu të mos merrni asnjë vendim të rëndësishëm. Sigurohu që të mos izolohesh me shumë punë për të arritur qëllime monetare. Ujori, ndryshimet në mjedisin e punës dhe në bisedat emocionale dhe shëndetit mendor mund t'ju shtynë të përqendroheni në mirëqenien tuaj. Mundohuni të mos e ndëshkoni më veten lidhur me vendimet që keni marrë në të kaluarën. Kjo është kohë e përsosur për të vënë veten në radhë të parë dhe për t'i dhënë përparësi lumturisë. Peshqit, janari mund të jetë muaj pak izolues, pasi ditët më të shkëlqyera do t'ju gjejnë gjatë kohës që jeni të vetëm. Përgatituni për përfundimin dhe mbylljen e një çështje të lidhur ngushtë me zemrën tuaj. Gjeni forcën e duhur për të përballuar ndryshimet e këtij muaji dhe ruani ndjesitë pozitive.